Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Një tjetër shifër rekord e të infektuarve ditor me koronavirus është shënuar gjatë ditës së sotme në vendin tonë. Ministria e Shëndetësisë ka raportuar për 82 raste të reja dhe për një viktim. Vijon të përkeqësohet po ashtu edhe situata në spitalin infektiv. Rastet e reja me koronavirus në vendin tonë vijojnë të rriten me ritme të shpejta nga dita në ditë. 82 të infektuar janë identifikuar në 24 orë të fundit në disa qytete, ku kryeson Tirana. 82 raste. Kontakte të rasteve të konfirmuara më herët pozitiv, por edhe raste të reja në proces hetimi në rrethet Tiranë, Shkodër, Fier, Vlorë, Korçë dhe Durrës. Shpërndarja gjeografike e të identifikuarve pozitiv është si vijon: 28 të prekur në Tiranë, 18 në Shkodër, 10 në Krujë, 8 në Durrës, 7 në Vlorë, 3 në Kamës, nga 2 raste në Kukës, Elbasan, Fier dhe nga një rast përkatësisht në Korçë dhe Puk. Një tjetër pacient që gjente i shtruar në shërbimin infektiv ka ndruar jetë duke u bërë kështu viktima e 37 e kësaj pandemie. Ka ndruar jetë një pacient 68 vjeç nga Puka, i cili vuante nga Spok dhe ishte në gjendje të rëndë, i intubuar prej disa ditësh. Aktualisht, në spitalin infektiv, po marrin shërbim 50 pacient, 8 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 prej tyre janë të intubuar. Në vendin tonë, aktualisht janë 571 raste aktive me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Krujë. Duke ju referuar rasteve në rritje, epidemiologët kërkojnë respektimin e distancimit fizik, përdorimin e maskës në ambiente publike dhe higjen të shtuar nga qytetarët. Ndërkohë edhe mosha të reja po shtrohen në spitalin infektiv për shkak të komplikacioneve të shkaktuara nga COVID-19. Të dhënat tregojnë një shtim të ndjeshëm të pacientëve në pavione krahasuar me 2 javë më parë. Në spital po shtrohen edhe mosha të reja të prekur me COVID-19. Mjekja e spitalit infektiv Migena Qato thotë se në pavion po marrin ndihmë edhe të rinj të moshës 30 vjeç. Si dhe moshat e reja nuk mungojnë të këto hospitalizuarit. Ndaj mosha nuk po paraqet më një faktor riskus nga njëra anë, por dhe lehtësues nëse mendojnë për pjesën tjetër. Shumica e të shtruarve janë të moshës 50-60 vjeç, të shtruar për shkak të komplikacioneve nga Covid. Janë 50 persona, një rritje e ndjeshme në krahasim me 2 javë më parë, ku numëroheshin vetëm 28 pacient. Numri aktual i pacientëve që paraqiten të infektuar dhe përvjedhoi dhe të paraqitur në urgjencën tonë për ato hospitalizuar është evident në rritje. Në urgjencën tonë po paraqiten diku tek 10 raste. Mjekët specialistë thonë se virusi nuk është dobësuar. Pacientët të cilët shtrohen në spital paraqiten me të njëjtat shenja klinike si në fillim të pandemisë. Shenjat kryesore me cilat ato paraqiten janë temperatura e lartë, vështirësia në frymëmarrje, që është pjesa që neve na shqetëson më tepër nga simptomat e pacientëve. Pastaj dhe shenjat e përgjithshme si dhimbjet muskulare, artikulare, dopsia trupore, anoreksia. Shenjat klinike nuk kanë diferencë nga shenjat e para që përmendet vetë 8 marsit. Pacientët vazhdojnë të jenë me ankesa dhe me manifestime klinike problematike, mesatare në të rëndë. Ekspertët e shëndetësisë shohin me risk të lartë shtimin e numrit të pacientëve në spital. Ata thonë se mos respektimi i karantinës nga personat pozitiv dhe shkelja e masave anti-Covid po sjell shtim të rasteve nga dita në ditë. Rreziku i infektimit nga koronavirusi ka detyruar autoritetet të urdhërojnë mbylljen e një qerdheje në Tiranë pasi një prej edukatoreve dyshohet të jetë pozitive. Edhe në Durrës, sektori i urbanistikës në bashki ka pezulluar aktivitetin pasi 2 punonjës kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Infektimi me koronavirus i një edukatore je në qerdhe numër 16 në zonën e ish bllokut në kryeqytet, ka çuar në mbylljen e saj. Vendimi është marrë nga Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor, ndërsa epidemiologët kanë nisur me njëherë testimin e të gjithë stafit të qerdhes. Operatori shëndetësor vendor i Tiranës ka dalë me një vendim ku pezullon shërbimin për një afat kohor 14 ditor. Qerdhja 16 frekuentohet nga 53 fëmijë, ndërsa ka në përbërje të saj 22 punonjës, 12 prej të cilëve janë edukatore. Stafi do vetë karantinohet, pastaj Ministria e Shëndetësisë me strukturat e veta përkatëse do vazhdoj të ndjeki rastin.
Konfirmimi me COVID-19 të 2 punonjësve të sektorit të urbanistikës pranë Bashkisë së Durrësit ka detyruar këtë institucion ta mbylli këtë shërbim deri në një urdhër të dytë. 28 punonjës që kanë patur kontakte të afërta me 2 të infektuarit janë nënshtruar analizave të cilat kanë rezultuar negative, por sërish ata janë vënë në vetë karantinim për 2 javë. Përveç sektorit të urbanistikës, shërbimet e tjera në Bashkinë e Durrësit janë të hapura për qytetarët, hyrje të cilve është ndaluar nëse nuk mbajnë mjetet mbrojtëse si maska dhe doreza. Shqipëria ka hapur kufit ajror me 3 shtete europiane, ndërsa me Gjermaninë funksionon vetëm linja e ria dësimeve. Për shkak të situatës, vihet re edhe dyfishimi i çmimit të biletave. Shqipëria ka hapur zyrtarisht kufit ajror me Greqinë duke nisur fluturimet e para me Athinën, ndërsa në Vjenë dhe Beograd lejojnë fluturimet vetëm për rezidentët në këto shtete ose për shtetas të Bashkimit Evropian. Një tjetër linjë riadhësimi ka nisur përmes kompanisë Aerobania në Frankfurt. Aeroporti i Tiranës njofton se të gjitha udhëtimet do të kryhen në masa të rrepta sigurie, ku pasagerët nuk do të lejohet të udhtojnë nëse nuk kanë vendosur maskën apo nëse shfaqin shenjat të COVID-19. Protokolli i udhëtimeve ajrore i miratuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë lejon akomodimin e hapësirat e avionëve duke menaxhuar mbajtjen e distancës nga një pasagjer te tjetri dhe duke simuluar uljen afër të personave familjar. Pasagerët duhet të ndrojnë çdo 4 orë maskën, nuk rekomandohet shitja e pijeve dhe ushqimeve dhe ndalohet shitja e produkteve duty free në avion. Ekuipazhi përveç maskës nëse shërben duhet të ketë dhe veshje mjekësore. Të gjithë operatorët që ofrojnë shërbimin e fluturimeve duhet të përdorin sisteme kondicionimi të pandërprer dhe të vendosin filtra për riqarkullimin e ajrit. Në hyrje daljet nga avioni dhe të gjitha vendqëndrimet në aeroport duhet të respektohet distanca 1.5 metra. Rregullat të forta janë vendosur edhe për dezinfektimin e shpeshtë të ambienteve të aeroportit dhe të avionëve. Masat e sigurisë kanë rritur çmimet e biletave me 50% krahasuar me një vit më parë. Nëse me linjën direkte me Athinën fluturohej mesatarisht për 120 deri në 140 euro për person, sot çmimet nisin nga 170 euro, duke arritur edhe në 1000 euro, ndërsa me Vjenën çmimet nisin nga 220 euro për të shkuar në mbi 600 euro. Autoritetet doganore italiane blokuan në portin e Ankonës një kamion të nisur nga Shqipëria me mjete mbrojtëse mjekësore të falsifikuara. Bëhet fjalë për 2300 këmisha mjekësore dhe 10.000 maska mbrojtëse të cilat kishin të falsifikuar markën CE. Kamioni ishte nisur nga porti i Durrësit për një kompani në Verona, pajisjet mbrojtëse ishin prodhuar në Shqipëri. Eurodeputetët e Partisë Popullore Europiane kërkojnë përfshirjen e 15 kushteve për Shqipërinë për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. 2 prej tyre kanë propozuar një amendim në rezolutën që Parlamenti Evropian pritet të miratojë gjatë kësaj jave. Partitë Popullore Europiane kërkojnë që të përmenden edhe një herë 15 kushtet për hapjen e negociatave të Shqipërisë. 2 eurodeputet të këtij grupimi, Kinga Gal dhe David Lega, që është edhe raportues për Shqipërinë, e konsideruan të paplotë rezolutën që pritet të miratojë Parlamenti Evropian dhe kërkuan shtimin e kushteve të tilla si miratimi i reformës zgjedhore, krijimi i gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, finalizimi i ngritjes së strukturave kundër krimit të organizuar dhe antikorrupsionit e të tjerë. Parlamenti Evropian thekson 15 kushtet e caktuara nga Këshilli i Bashkimit Evropian, që Shqipëria duhet të ketë përmbushur përpara thirrjes së konferencës ndërqeveritare të parë me shtetet anëtare. Në mars të këtij viti, Këshilli Evropian ra dakord në parim për çeljen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por tani eurodeputetët e PPE-s kërkojnë që për Shqipërinë kushtet të përfshihen përpara nisjes në praktikë të procesit të negociatave. PPE është grupimi më i madh politik në Parlamentin Evropian dhe përbëhet nga 187 deputet. Rezoluta për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut pritet të hidhet për votim në Parlamentin Evropian brenda disa ditëve. Diskutimet për identifikimin biometrik dhe çështja e financimit të partive politike u mbyllën nga Këshilli Politik. Drafti për kodin e ri zgjedhor pritet kështu të jetë gati gjatë ditës së sotme. Mazhoranca dhe opozita përmbyllën në mbledhjen e Këshillit Politik çështjen e identifikimit biometrik dhe atë të financimit të partive politike. U dakordsuam për dispozitat që kishin përgatitur ekspertët, angazhimin që ka marrë qeveria për dyfishuar fondin publik për fushatën zgjedhore, si dhe rënia dakord e pranimit të raportit që kemi thënë me kohë, të raportin 1/3, pra financim publik me financim privat. Drafti përfundimtar do të sigurojë që në zgjedhjet e ardhshme identifikimi biometrik i zgjedhësve
do të jetë në të gjitha qendrat e votimit, si do të thotë, kutit e votimit do të jenë të mbrojtura nga mbushja me vota falso. Kushdo që do të guxojë që të votojë më shumë se një herë, do të identifikohet dhe do të dërgohet për ndjekje penale. Palët kanë rënë dakord që në mbledhjen e të martës të përmbyllin edhe amendimet për çështjet e mbetura, mes të cilave edhe atë për formulën e re të kompozimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Por ndërkohë vetëm pak ditë pasi hodhën firmën për ndryshime kushtetuese, 7 deputetë opozitës janë tërhequr duke dalë me kërkesat e tyre lidhur me platformën zgjedhore. Ata kërkojnë sistem proporcional kombëtar dhe listat hapura duke dalë edhe kundër marrëveshjes për reformën zgjedhore. 7 deputet në parlament të roqën firmat për ndryshime kushtetuese dhe pranuan se nuk e kishin kuptuar se çfarë firmosnin. Pas një takimi të zhvilluar në kryesinë e kuvendit, ata dolën me propozime të tjera, sërish kundër marrëveshjes Rama-Basha për reformën zgjedhore. Mos ketë koalicione parazgjedhore. Kjo është shumë e rëndë, sepse ne jemi këtu për të përfaqësuar edhe ato parti parlamentare, edhe ato parti jashtë parlamentit, qoftë edhe Partinë Demokratike që është këtu, sepse ne kemi dalë nga ajo listë dhe nuk mund ta lejojmë kurrësi që ata të mos kenë drejt bëjnë koalicione. Kemi kërkuar diçka shumë të rëndësishme, që asnjë nga subjektet politike që garon në zgjedhje të mos financohet nga buxheti i shtetit. Ne jemi për lista të hapura të kandidatëve, pjesëmarrje të emigracionit në zgjedhje proporcionali pastër kombëtar, numërim elektronik. Kërkesat e këtyre deputetëve shtojnë më shumë amullinë e votimit të draftit final që del nga marrëveshja Rama-Basha, megjithse ende është herët për të thënë nëse e rrezikon numrin e nevojshëm për ndryshimin e kodit zgjedhor, që janë 84 vota. Pas tërheqjes së 2 deputetëve firmtar nga nisma për ndryshimet kushtetuese për ligjin elektoral, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim Lefter Koka ka firmosur pro saj. Koka thotë se ishin qytetarët dursak që ja kërkuan diçka të tillë. Mendoj se sot më shumë se kurrë është koha që peshoren elektorale si për individet apo partit ta përcaktoj populli dhe jo dëshirat dhe marrëveshjet e fshehura të partive të mëdha, është shprehur kështu Koka. Veç Kokës edhe deputetja Elena Gjina e dal nga listat e PDI-s ka firmosur nismën e opozitës për listat hapura. Deputeti socialist Adnor Shameti ka shpjeguar pse ka vendosur të mbështesë kërkesën e opozitës parlamentare për listat hapura. Ai thotë se e sheh atë si të vetmen mënyrë për të marrë votat e saj në parlament. I pari zë brenda mazhorancës që përkraha kërkesën e opozitës parlamentare për listat e hapura për kandidat për deputet, Adnor Shameti shpjegon në intervistë për televizionit Klan arsyet. E para dhe më logjikja për të, se kjo është e vetmja marrëveshje ligjore që mund të bindë opozitarët të votojnë amendimet në ligjin elektoral. Nuk ka zgjidhje ligjore apo ekstra ligjore që të kaloj si Komisioni i Posaçëm të Reformës Zgjedhore ashtu dhe Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Një arsye tjetër, Shameti sheh dhe rritjen e demokracisë së brendshme në parti. Shumë të shëndetshme për demokratizimin e jetës brenda subjekteve politike. Shameti mohon se shumica po artikulon përmes zërit të tij të qëndrim pro listave të hapura, si një alternativë për të kënaqur opozitarët dhe për të arritur të bashkojnë votat për një tjetër amendim që kërkon ndryshim kushtetues, dalje në zgjedhje pa koalicione parazgjedhore. E shikoj qenien e koalicioneve më shumë si mënyrë arratisje për të futur elemente të cilët mezi i nxorëm duke pas parasysh dhe përvojën e fundit të zgjedhjeve të vitit 2017, që ato që ne i nxorëm nga dera të futen nga dritarja. Kam fjalën për ligjin e dekriminalizimit, kështu që çdo parti të luftoj vetë edhe të mbaj përgjegjësitë e veta politike. Ndryshe nga sa mendon Damian Gjiknuri, për Shametin është koha e mjaftueshme që të bëhen ndryshimet kushtetuese, e që mund të hyjë në fuqi edhe për zgjedhjet e 2021-shit. Nuk është vonë për asnjë gjë në botë. Është lehtësisht e realizueshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi para pak qastesh me 5 vota pro dhe asnjë kundër të lërë në detyrë kryebashkiakun e Matit Agron Malaj. Sipas KQZ-s, Malaj nuk preket nga ligji i dekriminalizimit pas një shkrese të prokurorisë që kërkonte ndërprerjen e mandatit për shkak të një dënimi në vitin 1999 për armbajtje pa leje. Në këto momente po diskutohet rasti i kryebashkiakut të Librazhdit Kastriot Gurra. tvklan.al Webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al.
Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni i mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka reaguar lidhur me ftesën e Shteteve të Bashkuara për zhvillimin e një takimi në shtëpinë e bardhë në 27 Qershor, që ka të bëjë me dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Ai thotë se Kosova e ka pranuar këtë ftesë me synim çuarjen përpara të këtij procesi. Institucionet e Kosovës pas ftesës së ambasadorit Grenell për të vazhduar dialogun në shtëpinë e bardhë janë përgjigjur pozitivisht. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe aleat të tanë tjerë të përbashkët evropian janë të gatshëm të investojnë në Kosovën e konsoliduar si shtet i pavarur, sovran. Ftesa për 27 Qershor për takim në shtëpinë e bardhë rrit shpresën, optimizmin dhe besimin se ky proces do të ketë sukses. Ky proces është për njohjen reciproke në mes të Kosovës dhe Serbisë, por në të njëjtën kohë për të vazhduar angazhimet për antarësimin e Kosovës edhe në organizatat ndërkombëtare e në veçanti në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Korea e Veriut hodhi në erë zyrën e ndërlidhjes me Jugun, që ka shënuar një goditje të rëndë në bisedimet e paqes mes dy vendeve të nisura pas takimit mes Donald Trumpit dhe Kim Jong-unit 2 vite më parë në Singapur. Procesi i paqes mes Koresë së Veriut dhe asaj të Jugut rrezikon të zhbëhet krejtësisht. 2 vite pas takimit parë mes presidentit amerikan Donald Trump dhe udhëheqësit koreano-verior Kim Jong-un në Singapur, që vuri gurin e themelit për inisjen e këtij procesi, Penjani hodhi në erë zyrën e ndërlidhjes mes dy anëve të Gadishullit. Zyra e ndërlidhjes ndodhet në qytetin kufitare Kaesong, në zonën e demilitarizuar në Korenë e Veriut. Zyrtarët komunistë thanë se shkak është fushata e propagandës që ka nisur Seuli ndaj autoriteteve të Veriut. Penjani është ankuar se shtetas koreano-verior të arratisur në jug kanë hedhur vazhdimisht javët e fundit fletushka kundër regjimit komunist në zonat kufitare jugore të Koresë së Veriut. Kërcënimi i Penjanit arrin deri tek ndërhyrja ushtarake ndaj Koresë së Jugut, siç tha motra e udhëheqësit komunist Kim Jong-un. Seuli shpreu keqardhjen për këtë veprim të Penjanit, ndërsa analistët thonë se Korea e Veriut kërkon të krijojë një krizë për të nxitur rifillimin e negociatave të ngrira për armët bërthamore me Shtetet e Bashkuara. Ka qenë ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.